O Zot. Ora gjasht, du të me thirë të minë me shku në shkollë. A dini që farë datë është sa djelem? Pala be nana, dhe ti veç me data për merësh. Qëja libre në tavë libre, vetë me shku në shkolla? Jo be nana, gjithë kur ka kohët lirë dhe gjithë veç me qefi le gjenë librat, ama nanë. Prime, pse ke marë me sa baj libre në bret? Pini qaja të dhune kafën, bë në gati djelem, shko një shkollë. E di që është ftof, dimën. Ulla është e gjatë. E di që një dhe pak në zonëca. Edhe muret, jenë thota më da që pak në zonëca që një atë. Po do të me shku në shkollë. Do të jetë me vazhdu, me punu. Me mësim, e mu shkollu, e mu eduku, jeni tri, jetën e keni përpara. Qëfar do të është sot? Në shkollë kur shkani. Që mon nona pëse e ka morë sot? Non, kur e vizat e Mi non po mire pas ke vizatu. Jo, non, së në nuk e ku vizatu. Baba ju, kër u shku në Gurbet, Zvicër, e ka vizatu edhe më ka lanë amanet. Ka në qërë e gru. Serë bjen menë që në fëmija në shkollë, mere këshëre këtë flamor, edhe ju ka lëzën fëmive, punën e shkollës e të flamurit, kombëtarë dhe kundit, edhe rëndësim e mësimit se kush jemi na kombi shqiptarë. Këtë flamur e ka vzatu baba juën edhe ma kalon mua. Kjo është amaneti babës t'ju. Bënë gati dhe lem edhe shkani t'ashtë i shkollë. E jaj, dhe në mërë qëfar dite ishtë sëtë? 17 shkurti, dita pavarësisë e Kosovës. Po bre, dhe nana na tha. Valoj, nda 17 shkurti, nda qëfar dhe do të letë gjenë se hisë po shkuar në shkollë. Po ku me shku vesh dhe dvejt a i na mejt në shkollë, pak vet jem mejt. Qa mi ba? Valo dhe dhe dvejt edhe 100, edhe një me mejt o na pëtë këm vëllet me shku në shkollë. Ja, në mas moj. Fart bre, jem lodh, fart. Dhe të edhe 30 minuta të vërnume. Qyshe 30 minuta? Që një orë gjysë jëmë njës pikër balë, si të mërdhina durë të pëndame. Ishku gjë edhe 30 minuta dhe shtarë se mrejtëm. Një dita në zënës, a po më tregon dikush kush mungon sot?
Florem Rushiti. Florem Rushiti? Pa. Mirë. A mund t'i shof detyrat nga java e kaluar? Regull, Reze. Në zëndës të dashur, do të flasim për një autor, një autor mjaft të njohur, i dashur nga të gjithë ne. E dini se Medvegja ka mjaft autor të mëdhenj që kanë shkruar vargje edhe prozë kushtuar vendlindjes. Ndërsa sot kam përzgjedhur të flasim ndërta për njërin prej tyre, i cili është mjaft i njohur, do flasim për autorin Ramiz Kadriu. Po besoj që keni lexuar nga veprat e tij. Ka vepra të shumta. Njëra prej këtyre veprave është Vendlindja në mua. Dhe gjithat dashuri ndaj Medvegjës e ka realizuar në vepër, ka realizuar në vargje. Gjitha poezitë e tij janë dedikim vendlindjes, mallit, bukurisë, sepse e dini nxënës të mi që Medvegja është një bukuri rrallë natyrore. Gjithat ato bukuri i ka përshkruar në vargje. Dhe tani, si detyrë keni, do jap tri detyra, në fakt tri pyetje. Shkruani ju lutem. E para, do tjetë analiza e vargut. E dyta, tematikat. Dhe treta, do tjetë pak më zgjeruar, po në qëse keni vështërsi, mund t'jo dihmoj. E treta, do tjetë analizë e një poezie të përzgjedhur. Pasi të lexoni veprën, Vendlindja në mua, se cili për jush e ka për obligim të përzgjedhë nga një poezi të pëlqyer. Pra, nxënës, detyrat që ju dhash, atëherë do i përfundoni në shtëpi, sepse pas pushimit në orën e 4:05, do diskutojmë rreth kësaj date. Pra, pas pushimit, do diskutojmë rreth kësaj date shumë të rëndësishme. Atëherë shihemi pas pushimit. Sa një që kanë shprejtë, se beti vëtë asë në rrugë i heqë, zdi valojë. Edhe nona, edhe mësusja, se me të një qeter. Ne e në sa pa nona, të ashtë i mësusja. Shumë një bretash, unë e kuptova, a mori, s'pon me folje, dini që zënës të dashur, pra të më duat, po më sëse. Ja, pra, kjo është lejnë e barë. Të gjithë bashka e është, do jetësoj këtë datë më fëshore. E vetëmja mënyrë për të jetësuar këtë datë më vërëshme, e kemë vetëm këtë letër dhe këtë zbashka e është, të gjithë ne do japim kontributin tonë. Fillon, është një realitet kjo. Gjithë e dimë. Një realitet që na është mohuar. Dhe që mohuar. Zënës të dashur, keni menduar se si do të kaloni këto fest, këtë ditë më fështore? Arbë? Të dojtë, në Svirës. Të dojtë në Svirës, shumë. Po ti reze? Kësaj radhe mësu se menum me zbashku me shku të gjyshin Gërbacë. Po. Një fshatin bekushëm. Po t'jeni e keme duash t'u ashtë për fest? Unë kom e shku të tezë janë zjarin, kurse të hola në Gjulje Kresht kom e kom për fest. Po shka një hali për fest? Unë do t'a në vizitoj ozim, me kapit. Me kapit. Dhe në do të shkë të shkru në Prishtinë, në sheshin e Prishtinës. Në sheshin e Prishtinës. Ljude, do shka shërëti në Gërbacë, apo në këtë tjetër? Jo, në kësaj fest e kësmet kom e najtë në Tupol, në shpia. Në të palë në shtetë. Jo, thash javë lejnë me punu dhe me mësu. Jena aknaqa, a aknasht jo? Po, valla.
Kur i dhe atëve la kufet, që atëherë kuptohu a situohu dhe në mashtarë. Ola se divesh në tërzidh trupit krejt në pashku. Ola që e mulla kuqe bolle miro dëke, bile bashkë mështini me menu për që atë vend që thirët mulla kuqe. Edhone, kër e vizatova zemrën, e besova që çdo shqiptare ka në zemrë mullën e kuqe. Oh. O, jo, jo, a më nërët, jo? Hajde. Se bënë, onë e kove këtë sakip të sëmbrite mu. Hajde, ej, hajde, se bënë. A je mirë? Co, pa, që duve sa mi anise, jo, lëtë, a më nërët. A më nërët, rejtë që gëme. O, lëtë. Po e bërë rejtë, më kremë shto. Le, le, le. Ja, bëti që, pa. Le, vishtë bërë. Qa keni ndorësët? Qa keni, qa keni bënë? Qa ka të ullë reze? E këna vizatu krejt bashk me arsimtarën të shkolla. Mashallah. Edhe a beson, kur i vizatova që ta kufi, edhe mollën e kuqe besova që gjdo shqiptar. Mashallah. Zemrën e vete ka mollën e kuqe? E ju pas nana gjithmonë. Pa që shto do të me mësua, do të me punu. Bravo, bravo, djole jam. Urime dhe ju ko festa. Urime dhe ty. Urime. Shumë mire pas ke vizatu, ma shumë. Këke mërdhi. Jo, vetë sa dola. Qepo him rena, hajde fim. Jo, a kënë nërës? Jo, vetë. Hajde, unë tu, hajde. Hajde, hajde. Ama qonë. Po, dhe gjelam, hajde. A i marë me shto dru? Qe, unë i marë, heç me fani. Hajde. Të da na ile. Të da na ile. Hajde, Arber, hajde, me dadën, qka bo? Këtë letër e pruni postiri në trëvjet e shkullë. Hajde, hajde edhe jo. Kallëzun, fëmija Arber, që shkesh i vizatu sët, që shka lutë shkollë? Mirë, mirë, dada me ile. Mirë, pak fëtëf, pa, mirë. A unë këna është ta pa tjerë, fëmija, erdë na i kosh për këtë, na i musafera, a pa të shkollë, na i një vizitu, na i kosh a joa. Ja, la, njëjtë. Njëjtë, a? Qa me bati, vesh nështë dhe dimni, ta është i vakti dimni, pak ma problem ardhë me pas kësi levizje mat në dhaja. Vesh me rëndësi që ju pas ki kalu mirë, edhe pas shi vizatu një hamerë shumë të mirë, do vizatimet mirë edhe i shi knaqë. Se joftë, ofti ta është vaktin e ka, ti reze që shkallove, mam? Mirë, po të që shumë rruga larkët, o një na mërdhi shumë ftoftë, qa me ba, petë. Po do të me shku, më shkollu. Po, ani, me rëndësi që aja është. A, në qka kjo letër? Qep e këqyre. Letra që pas ka ardhë, jo, Lian, është për babës t'i uvë. Për shëndetje, moj fisnike, uroj që kjo letër të gjejë mirë ty dhe fëmijët. Nga gurbeti i largët ju uroj dhe ju përqafoj shumë, me shumë mall në shpirt. Fisnike, ti zoja e shpisë, krahu im i djathët, urime ju qoftë, dita e pavarësisë së Kosovës. Do të vi dita e do të festojmë bashkë
bashkimin e trojeve tona. E, fëmijët e mi, në sabah, në mëngjes falëm për festën e sodit edhe amanetin e babës tju për me flamor që ma kalon, që mas dite në erdhë urimi për babës tju. Urime festa. Urime festa e në. Urime dilemë dhe ty. Urime që kemë festa. Urime. Arbër urime dhe ty t'ku festa. Urime.